Opa, Tisul! Ajde, burë! A të mos aferën? Pa, mirë se t'ka punu zoti. Mirë se u kemi zjetë. Mirë se ertë, mirë se ertë. A je, ku je? Mirë se jeti, a je mirë. Mirë broma. Jemi në Durrës, në Sinevlash, përkatësisht, edhe jemi në punëtorinë Gatësyl. Faleminderit. Mirë se ju kemi gjetë. Mirë se ertë, ju falenderojmë. Edhe shqyrës i erë koha, kësaj punë, me ne me një Kosovar, e me boma besur si që jemi bashkë. Se Kosovën, vetëm Kosovë, teritor, se së Kosovë me si në kohën e mbërëzës se ka pa kush, asë kemi da. Në erë kohë me vohë, bëtë në zemë. Në erë kohë dhe është ti me ne bashkë me bisedu për të qeshtë. Në fregoni, bëtë syllë, prejodin, supori, po, prejardja jo, në familjare, me bisedu për prejardin, do të bësh rëmën, po do t'i bi shkurtimisht. Ne prejardin e kom prej kukësi, babë e babë gjysh, e nanë e krejtë prej kukësi. Edhe unë nuk umë lehen kukës, baba ka dalë në Macedoninë të tokë, qyshë në kohët Italisë, diska është në 14-ën, edhe kemi jetu, atje kumë lehe, masë ne, po, e la amanet, baba tha rahat po ulo, po këtu mos rrini. Në Macedoni, ajo pse e ka do me thonje të veta, i thonë sërpë, thë këtu, ju ka arë sërpë i do kur dhe herë, të shkojnë i Shqipni pra madhë dekje dhe pritë të dekjen, edhe herë dhe në 57-ën kemi ahtu, që në vlëshë. Ma shumë? Po, po, ma shumë bakë. Edhe, kjo, biografie jonë, prej Ardeon, jemi prej Kuksi, Gjysh, Kastra Gjysh, mjeshtra këne që jenë gjithmonë, edhe kryjë mamanetin e babës që në la, se e pritë të vdekjen, kishtë zemën e zmadhume dhe atje vdicë, edhe ne bom një jetin e babës, erdhëm 57-ën të. Tu e kur erdhëm Fukaralliku, e saj kohër, ku ta dium. Edhe dërvishaqe një minjohë, mëse ne dërvishaqe ka në vitin 56-ën, me gjithë dëmush në ziri. Ne 57-ën, ato në 56-ën. Edhe unë njoftëm të fillimisht me dëmushin, më dhe dërvishi ishte e internim lëkatun të Vlorës. Ndërhini qëri munka ishte një kryetar kooperative e asaj kohë dhe e tërhoqën dërvishin me bo grupin Kosovar. Mas pari? Mas pari. Edhe erë dërvisha që e prunë të... Dhe në atë ku ishte kënduar për Kosovën? Po, të thomë, po kush e kishte ni, e ka kënu edhe në Kosovë, po kush e ka ni. Edhe erdhe dërvishë, i tha dhe mungë që dhe poteshtet, grupë Kosovarë ta ma bini shoshin tem këtu dhe. Sa të bashkë kur ka një ikë prej Kosove, po edhe... Me i bashku? U bashku ma ti, nga cili vitë që u bo ta mon grupin nga 65, ati ku... Ose në zemë? 67-ën. 67-ën u bo për një majtë që kena parakalu festën një majtë, atu jemi njofë edhe bashkë të dy. Pa. 67-ën. Dhe u shumëzu grupi, mëse ne u boj fuqishëm 10-12 vetë, grupë Kosovarë me Sharkije, më ashtu, po. Dhe dalë diçka, si i kama në ato kujtimet e mija, edhe për pasionin tem për veglet muzikore. Kërë këm pa për herë të parë dërvishaqen me Sharkije ndorë, të ishim, a dhe të kitë mundësi me jam rinjë unë, njetën teme me mësu Sharkije. Edhe jam ora, a di për 3 ditë, i dhe është fund, mi ra Sharkis, e dërdove, i ra është para dërvishaqës, Sharkis, edhe i erë një gëzimi madhë, i qefi madhë, edhe vazhdu, mësër i kena kënu mjatë, në festivale lokale, Gjirokastrë e këto, kemi pasë. Festival zonale, kemi kënu në Shqipë, në Femë, Suksit, në Kavaj, kena dhënë që faqës, ku do?
U bom. Kemi pas një zonë pasi ne asim ti pak për un po tregoj ka keni po tu ka keni bon festivale. Për veten time, pasionin tim desha të tregoj në vitin 1966, mobilizova në ushtarë, shkoj në pukë, e pashë qeftelin, i thashë, qa është kjo? A qefteli. E kisha në gjundë radio. A shetë e mora qeftelin e bleva dhe fedova të vira. Aty, ma sulirova për ushtërije, u pashkova me grupin e Shena Vlashit. Pikës pari me këte shokun tim, e që e feste një majt, këna rake, ure dhe lënit, 4 ore, se kam lëmë ik, e kisha pasën ma. Sulli Hasoni, Ibrahim. Nuk me lujt verit, u lukë tu tha, dhe me këne. E tu e lut, a pa ma, e kisha pasën. Po, pasën. Do që ti vilësha ti melodit, për melodit, po. Levizjet. Ki shosi, ti Ramon, kë shosin. Nazim Grykën. Nazim Grykën, me origin, është Venali. Nuk është asë kukësion, asë Kosovar. Nuk, kjo është një tepër e veçon, një dursak me mësu qiftelin. Edhe me kënu kanë trimë është Kosovës. Për e ja ka kanë zotin. Mas ju bashkove me këte grupin, pashe kisha pasen malë qiftelin. Marë pjesë shumë festivale, zdo festival ka marë pjesë, nuk u dava prej tyne. Për këte kam shumë shok, se s'm ka leon, as i e s'm ka të rathu, as nuk... Shumë me kam qysh taf. Qysh ma mirë? Edhe se jam doa prejrë saj kohë, deri sot. S'kena prish në jërë, ma prejrë. Shumë. Kam knajsin të më dhe bile, kur t'kam dhe ty afer, prej Kosove, që ti na ke prit. Do jem gjithmonë bashkë. Jemi tepër. Knaqen për ti. Jemi bozhlikër shite. Ti na ke fut në program me festivalin e Riza Blacës. Mund se jenë njeri kur e ka. Të falenderim mjaft. Ishte knajsia modhe. Hera parë që natë të dy mërshin pjesë në Kosovë. Për menu, për vitën e galu. Ti e ishka aktari. Në festivalin e festorit e Riza Blacës. Për mu është herë e parë që kumë pa Kosovën që atëherë kur kemi arë për shpje jote. Po. Inshallah jemi edhe. Inshallah. Rrugët i kemi të hapta. Edhe më shpesh do vini. Po. Po. Yeah.